përshëndetit e gjithve. Dhe mirë se keni ardhur në këtë video. Sot njerëz kemi që do paketojmë valizhen për pushime. Sot jemi ditë e hënë dhe ne nisemi të bëjmë 12 gusht. Po, jemi sot data 12 gusht dhe sot jemi ditë e hënë dhe ne nisemi në datë 16 gusht që është ditë e premte. Po. Po, që nuk do ta bëjmë tani gati valizhen më herët, që pastaj mos merremi me këto gjëra. Ai, fillojmë të tregojmë. Kush do filloj para nga gosat? Ai, Flavia do filloj të na tregoj rrobat e saj. Njerëz. Edhe do shoh. Hajde Flavia, tregoj me seriozitet. Okej. Okay. Hajde të ndemoj do të ndem. Ani, një fustan. Shkë fustan me këtu. Okej. Okay. Kaloj shpejt Flavia se kështu i bie. E zëri shumë. Një bluzë thjesht për të ndjekur atë të qendruar të apartamentit. Një shkëshu si... Kanaltiere. Po, kanaltiere të bërë. Janë këto tutat këtu. Që kombinim atë kanaltiere. Po, pra kombinim me kanaltiere njërë. Tutat të thjeshta? Si të rëku. Tutat të thjeshta njërë, se për qëndruar aty, për fletë u gjurë. Kjo është vëshë bashkë. Kjo është vëshë bashkë. Për në plajë, dëmë një dëmë të i cikë shumë për në plajë. Me ropet e... Plajët poshtë dhe shumë nice. Është kjo fustani tjetër këtu? Njëzë të mbaba që në muaj, për thash që janë robët, pas e dy palosën dhe i fusek të mëriqa. Po. Kjo... Kërptopi me lidhje këtu. E kjo e shiri një. Është me nice. Që me lidhje këtu që më së përgatë. Një këmish... E rozlina. Ka që kutra. Po njerëz e përdojme e marim, e përdojme e marim dhe këshu, e marim për plajë, njerëz me robët e banjës poshtë. Dhe këtë hapur. Crop top. Crop top. Crop top. Po. Crop top blu dhe udra dhe të tjetrin, crop top në bardh. Crop top i roz. Crop top i roz. Një pal jeansat shkutra. Të bluzën njës. Të bluzën. Këtë bluzën e bardh. Shumë më pakat. Një fustan tjetër gjatë. Të e një punë të kamë. Në dhe njërë sërme dhe është leve se me marrë dhe mundë njërë. Në pra vrati. Kjo këmisha. Kjo këmisha këtu. Edhe këto të tatu lino njërë zërme. Tani, sërme ka përshirin këtu për të këplajë që e ka me Shqiprin. Ka dhe përshirin tjetër që e ka më tanë. Por si që thash, në pasaj videos neve do fusim gjërat të enten, sepse do i bje që të enten duhet fusim i kape, duhet fusim kërhërë, duhet fusim pjastrën njërës, edhe kështu... Hajde të se të fjo. Njështë... Oh, Flavia, harrove të tregosh këto robët e plajët. Oh, njështë të di mari, kini pa tek video e kaluar, që kemë bëblerë për pushime. Po, e të robët për të kalu. Una të ka Flavia disa të tjera, ka bler një badi tjetër edhe shumë gjëra të tjera, po që s'po tregoj më keni aty të vëlë. Unë po vesh. Nesër do i shikoni. Vesh kë. Në ditën kur do të shikoni njerëz kur të bëjmë vlog aty te plazhi. Sorry për sa sekondë për fushë. Ditën e premte do vesh të badin, hyle të uaj kiki. Do veshim me gjinsa. Gjinsa të shkurtra njerëz. Edhe kjo është super bukur, kjo është nga parë dhe kjo është nga mbrapa, e keni parë dhe tek video e kaluar. Edhe rrobat e plazhit to njerëz që keni parë përsëri, ka altesa këtu te valizha, rrobat e tjera dhe e kemi mbushur plot vetëm me rroba plazhi. Edhe altesa, hajde fillo trego. Trego këtu tutat një herë. Janë këto tutat që janë të njerëz. Njerëz, ja ul pak altesës. Okej, ja ul. Janë këto tutat që janë dhe gjyra diri në fund të kampës. Është bluza që kam meci me Alesjen. Por një vizë kam edhe mukta, edhe do të të tërë për para kam edhe mu. Por dhe rrët e sa? Është një këmish për një darë, këmën të jeftot, dhe të është të marë. Këto gjinë sa që mund të përdojrë dhe për plajë dhe për shtëpi. Kjo që është të bashkë, shumë bukur. Gjëmë sweet njërës. Roz është super cute. Por të ratë e sa? Këto gjë që prapi kemi një lojë ma lesin. Ok,
kemi një badi tjetër këtu dhe fusim të robat e tjerë që këngen. Njerës, shikoni pa, gjithë kjo qesja këtu plot, ka vetëm robat e artistës. E të tjerë që janë futur aty. Po pra, të tjerë nuk e ka futur e ndë këtu. Do, për të mëmë na që mund t'i majdhe për plajë dhe këtë jemë në apartament. Këtë një seti njerës që është yllë që e kini parë tek fejesa, mbajt njerë tjetër të mbaju. E dhe është super yllë si set. Dhe artista normalis nuk do dalite, në kohë që do t'a mehte. Urdhërë të sa të rekota. Tjetër, ka marrë këtë topin e blu, jeans. A njërë, dhe artista pasa dy pa jeans ato për momentin, po që do marrë dhe dy të tjerë. Do marrë ato pësise, do marrë dhe një pali blu tjera. Tjetër, tjetër është kjo bluzje që është gjatë. Bluzje e zesë, kështu. Një bluzje tjetër kështu e kuqe me qeshita që mund t'a kombinoj me ato tutat e kuqis dhe shumë pa. Edhe kjo fësani vesh robat e plajës si për shumë i bukur, më të mëjnë të shpi kështu. Dhe këto është në gjinsat që... Një bluzet tjesht i është për të ndet në apartament të tesa. Kam këtë... Të rego këtë një. Kam këtë bluzen që... Që me kemi thënë që e kemi me që me që atë tesa ka me që me që me hajdo dhe grisin. Edhe kështu. Tesa që me të rësh. Këtë i bluzën që ka marrë për këtë në shtëpi. Bluzë e thjeshtë njësë më të fjallë. I palë tuta për të thjeshta. I palë tuta për gjumë njërës këshu me zemra. Gjisa të tesa. I të rëgove. I të rëgove të? Oke. Edhe të ka ngellur kropi. Për alë tesa ka dhe... A, ka dhe pëshirë në plajët. Këtu do fusi pëshirë për shtëpi. Ka edhe disa gjërat të tjera, si që tash. Do një robe do t'a fusim për sëri për në më bëshpëndja në basë kësaj video. Edhe kështu tani duhet të marrë robe të mirë të siltu e pasaj t'u atragoj njerës. Tani njerës, filloj me robe të mirë. Kam këto gjinsat. Këtu që do t'i vesh besoj kur t'i kjo për premte, do t'i vesh me badin që më kini parë për të gjipa kur është badin njerës. I jam bërë robe. Oke, kjo badin që nuk ja kam hequr ende etiketën. Ja, hoqja. Dhe kam pita vesh me këtë. Njërës, edhe me gjinsa poshë dhe një gjaj shumë shumë nëjtë. Oke, të të gjekë. Bluze portokalli, portokalli që jo të regova të adite, që jo të regova për dje kërë të regova. Kjo bluze portokalli. Fundin njërës e ma keni parë që është super yllë si fund. Të fundin. Marë e shumë nuk do të alia. Ka marë tjetër. Këtë fustani këtu. Ashtë edhe për plajë është shumë najs tjerë, shkoni pak se i bukur. Të i sapsemi edhe robët ashtë. Kemi këtë kropi njerës të ushë. Kropi këtu njerës. Kropi që ma keni parveshën. Edhe kjo gjithë, edhe rikë, edhe kjo rikë shumë mëllë. Kemi tjetër, këtë kropi. Tjetër që e kombinë, nuk mund të kombinë vetë me fundin, por edhe me gjerët e tjera. Kemi një bluzet e bartë tjeshtë, sepse a njerës, mos e shihni pa e kur është robët, sepse jam bërë edhe ato të valiqa që i kemi pas futur më për para, sepse i kemi koleksionuar, por që do marim e kurin me vete. Bërën të këshur që pas e shihni. Kemi kropi dhe kuq, dhe në kërët të që po më dimon, kam të bluzet në rosë që kam me i cukë po maltesën, prap, kam edhe këto kropi në zi këtu që e kam i loj me gosëve që i kemi gjërat ndryshme, që ka këto zemë kuja kam të rëguar dhe veshur. Kam këtë këmishën e bardhë tu që mund të avesh, është me ka qëkurta, është linon, që mund të avesh edhe me robët e banjave poshtë. Tjetër kam të bluzën këtu të bardhë përse i tjerë, sëpse duhem blytë gjithmon njerës. Kam këtë cropping këtu tani, oke, kështu. Kam të cropping këtu, kënë pak se i buku qështë. Ashtë edhe ky. Tjetër, oke, pëjtisat. Kam të bluzen që edhe ndoshta nëse a dite ku të qkojmë, ku të nisemi, mund të jetë fëtot, do të keme në vete. Flavja tjetër njërës, i ka marrë flavjes të, është e ibe, por thashtë e marrë flavjes të bluzen këtu Nike. Tjetër kam këtë cropping këtu njërës, që më kini parveshur edhe këtër që është yli bukur. Kam tjetër gjisa që i kam një loj maltesën, shkani pak, tok shumë. Vetëm një përgjisa gjata thashtë par njerës, sepse nuk përse se do më duhet. Tani, kam të tutat e zizë një lojës tjallë testa. Kam të bluzen e bartu.
është e pak e shkurtër. Të kropi. Është shumë e bukur, një kanë atje e zezë. Edhe thjesht një spok. Edhe sa kropi portokalli që tregoj që e kanë shumë na e kanë shumë për zemër këto kropi njerëz se është shumë rehat në trup, rri shumë rehat. Kemi këto xhinsat e shkurtra. Këto tutat njerëz. Thjesht kështu. Një palë tutat të tjera që i kam të rehatshme njerëz për të qëndruar në apartament. Këtë bluzën roz dhe këto bluzën tjetër. Këto janë paka shumë robet njerëz. Po na mbush më ne për do një gjë, pastaj mbrapa do ta marr. Kemi futa te valixhet e rrobat e plazhit, rrobat e banjë, do me rrobat e plazhit, rrobat e banjës një janë, edhe të brëndshme ton, edhe do fusim dhe disa pëshqyrë. Nga më kura njërës tim që të bëjmë thonjt, edhe kështu do bëjmë të përgatitjet, para përgatitjet. Të njërë njërës ti fusë një herë të valixhet dhe pastaj shqipi përse. Po thuaj si rregullon të gjëra njerëz, por që do na duhen të fusim edhe një gjë tjetër. Edhe por që tu po e mbyll të video, shpresoj që t'i ketë pëlqyer kjo video dhe më thoni pak kush ishte më e bukur video vitin e shkuar apo kjo duke bërë valixhen këtë vit. Tu më shkon njerëz se tash është bërë muj. Edhe kështu, shpresoj që t'i ketë pëlqyer kjo video. Shihemi në vlogje të pushimeve. Bye bye.